Sigurt. E mban për sedër. Ke gabim. E mban për sedër. Po si s'e di mo? Ç'është kjo vrima këtu? Unë i di të gjitha. Aty e kemi në te vrima. Po, këtu. Ça? Këtu dilet, nxirret një kështu mikrofon, për shembull, kur e heqte. Aha. Ha, do me i prish tani të gjitha, ça e? Sa të kështë, sa bukur kishte qenë të vinte një nga jashtë, tani, këtu. Ça kishte po? Të vinte një nga kjo dera. Këtu kam hyrë unë, kjo është dera e suksesit tim. Pse këte, këte ke hyrë, nga surprizat, ë? Domethënë, jam një surprizë. Shi sa bukur tani. Unë kam hyrë nga dera e surprizave dhe për këtë lojë kam qenë surprizë. E bukur dhe e papritur. Shumë e bukur. Vllai i madh kape këtë. E, vllai i madh e ka kap atë. Po. E ka kap atë dhe ka kap edhe një gjë tjetër. Vllai i madh dëgjon, unë jam surprizë. Kam hyrë nga dhoma e surprizave, nga kjo dera këtu. Kam performuar këtu dhe jam futur në këtë shtëpi si një surprizë. Ta lidhim bukur atë. E bukur? Ha. Ta lidhim bukur, se kështu lidhet bukur. Se s'lidhet se s'do flasim vetëm për ty. Merr me merr këtë vëmendjen. Fal, o, o, nuk e di, o mbret, o mbret, më fal. Të doli më. Ndra. O Të ku bën. Fal. Bën, e gjete. E gjeta. Rën. Atje edhe jam atë. Bashka.